kanë 8 vjeç kur ka fillu estrada e parë. Je rrit në teatr. E di që më dukesh prapë si fëmijë. Si ça? Krejt si fëmijë. Duke se si rrit hiç. Ishtu ka thonë edhe dhja rrit i dikurshëm, Indiria Sansmaja. Se ishe i vogël e kë fëmija, thote. U rrita mo prep kë fëmija, thote. He mërti, fëmi. E u fejo o martova? Jo, tha, u martu dhe fëmija. Op, lini, nusja një djallë, Julin, djallin e malë, i pari sa erda. Erda me karamele dhe kuma, e shpirtava dhe afrova të Asani. Urna i thash, mlini djallë, ku i marrë nusës tone? Qka? I e ba me fëmi? Jo, e para herë që po marrëve se edhe fëmi të bajnë fëmi. Dakord, për këtë që të regove, pa edhe fëmi ti i imitan shumë bukur. Po, qa ke maj mam? He, qa pa mësef maj mam një asu se i mësu se i biologis, maj bo, ton janë qumë ka një natë. Jo, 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 ajde këtu, ajde këtu. No, di, kaj, ma ne bje klejnë e ditë i bi. I pa përgatitur kjo shku. Kush? Ti? Unë? Po pra? Mos të një më kush, unë jam maj mira, ti sa vërtë në dojnë në shkollë, ton, knasin me mu. Pa, si bo. I mësu se i biologis më ka një natë. A ti që më tha? A dhe izologjis, po? A i biologjis i e, a i më tha, shif tha, hatë mërdi, ej, ku je të qeje mërdi, ej, he, që pa më hapesh, më tha mu. Ty? Unë i thash, më hapesh, pa më hapesh, pëse pa më hapesh, a ku den, se e ke nanën e bukoja, më tha, a i mu. A i ty? Po, edhe, e që i te ti? Unë i thash, hatë si të pëta kalëse i gurë kres, nese. A, ba, që o thënë mësim, edhe dola, o ku ku që më zjeti. Marrim delin, më tha mu, muaj me delin, ku s'kishtë delin, kërkun aty. Marrim delin dhe që marrim prej delis, më tha mu. Që marrim? Unë i thos, unë i përgjizë dhe të amën më i mu, për më kajnate i mu. Që marrim? Unë i thos, marrim i thos, misin. Pa, pa. Shumë bukur. E pra, marrim djathin, marrim kosin, marrim s'ka mas, marrim gjopi deli, deli e vogël, që me marrë mas kejta deli, e mytë me delin të ja marrë tana. Pa, si djathin e kosin me? Si më rëzë marri ma, qa, hajti këtu. Edhe ma fut i shput. Pëng, djeri këtu për mu. Idiot, më tha, pëse me mësus, pëse. Prej deles marrim leshin. Edhe bani me gjisht, deri të që gjishtin, leshin. Tamam. E harro, e që e ma, mura mull. Hajde, hajde, ujo, kusat, e sa, marrim lopin. Që lopin, lopin, tha, marrim lopin. Qa marrim prej lops, më tha mu. Tamam, qa marrim prej lops. Prej nodit me bani. Atëherë unë i përgjigjë dhe të mënë, i thasë, prej lopës, marrim leshin! E mra, e mra, e kja, e oj mra mu, pam s'put, për prej leshin marrim prej lopës, maj mam, leshin! Si, moj marrim leshin prej lopës, për... Për dja, a ka tri janë, si në ka të sof lopat, e s'marrim leshin, që me marrë? Për dja...